Përshëndetje, prindër, unë jam doktore Shpeltina. Në video në sotme do të flasim për hundët e bllokuara tek bebet. Si të ndihmoj beben time? Informacion që me shumë mundësi e shumë për jush e tin, por që është e rëndësishme ta përmendim, është fakti do me thënë që bebet, sidomos në vitin e parë të jetës, marrin frym kryesisht me hund. Prandaj është shumë e rëndësishme do me thënë që hundët të jenë të shbllokuara nga sekrecionet dhe nga kongestioni. Disa nga shkaqet kryesore që çojnë në bllokim të hundëve tek bebet e vogla është, së pari janë virozat. Të gjithë kemi eksperiencën që në kalimin e një viroze, do me thënë kemi mufatje të mukozës së hundës që shoqërohet me vështirësi në frymarrje në përmjet hundës dhe sekrecionet, të cilat mund të jenë me konsistent dhe ngjyrë të ndryshme. Sekrecionet mund të jenë të ushme ose mund të jenë të trasha dhe me ngjyrë nga e verdha e qelët deri në jeshile. Përveç virozave ka edhe situata të tjera të cilat krijojnë bllokim të hundëve dhe gjithashtu shtim të sekrecioneve. Të tilla janë për shembull sinusitet, edhe pse nuk shihen nën moshën 6 muaj, madje shpeshherë deri në vitin e parë të jetës, përsëri sinusiti mbetet diçka që duhet konsideruar në rastin kur bebet kanë sekrecione të shtuara ose fëmijët më saktë në vitin e parë të jetës kanë sekrecione të shtuara dhe këto sekrecione nuk kalojnë, domethënë në limitin brenda 10 ditëve. Sekrecioneve të shtuara, sidomos do me thënë kur sekrecionet dhe kongestioni ose blokimi i hundve vazhdon për një kohë të gjatë dhe të përsëritur, janë alergjit. Duket pak e çuditshme, do me thënë që bebet të kenë alergji, por ju asiguroj do me thënë se ekspozimi vazhdueshëm në 6 muajt e parë të jetës i bën bebet do me thënë të riskuara që të kenë alergjira në vazhdim të jetës së tyre. Ja, ajo që do të diskutojmë sot është domethënë se si ta menaxhojmë bllokimin e hundëve tek bebet ose tek fëmijët në vitin e parë të jetës, por gjithashtu të gjitha sugjerimet e mia janë aplikime që mund të përdoren edhe tek fëmijët më të rritur, madje edhe tek të rriturit. Përmendja është domethënë që duhet të keni një opuri bazale për të dalluar kur kongestioni i hundës dhe sekrecionet nga hunda nuk përbëj një problem serioz që do të në një mënyrë do të sugjeroj domethënë vizitën tek mjeku. Në rastin kur bebi krahas hundëve të bllokuara, sekrecioneve, vjetre domethënë që ka vështirësi në frymarrje, ka temperaturë dhe ka koll, të gjitha këto janë sugjeruese që infeksioni, qoftë viral apo bakterial, mund të jetë infeksion serioz dhe kërkon vlerësimin nga ana e mjekut. Kur fëmia juaj nuk ka simptoma të tjera shqetësuese, pra nuk ka temperaturë, nuk ka koll, nuk ka vështirësi të theksuar në frymarrje, ju mund të menaxhoni bllokimin e hundëve në shtëpinë tuaj. Çfarë është të mbajeni fëmijën tuaj të hidruar? Gjë që do të thotë, domethënë t'i jepni sa më shumë lëngje. Kjo nuk është tipikisht e aplikueshme në bebet në 6 muaj, për arsye sepse dihet domethënë që sasia e lëngjeve që duhet të marrin bebet në 6 muaj është e limituar kryesisht në dhënien e formulës dhe në dhënien e ose në dhënien e qumshit të gjirit. Megjithatë, sasira të vogla të ujit mund të shtohen pas moshës 4 muajshe dhe sasia e sugjeruar është zakonisht fillohet me 20 deri në 30 ml, zakonisht sugjerohet që mos të kalohet sasia mbi 50 ml në 24 orë. Në qoftë se fëmia juaj nuk ka konsumuar gjirë, qumshtin e gjirit ose formulë për një kohë të gjatë, kërkon domosdoshmërisht vlerësimin nga mjeku, për arsye sepse
mund të jetë i dehidruar dhe kërkon aplikimin nëpërmjet gojës të solucioneve me elektrolite ose kërkon aplikimin e solucionit fiziologjik apo glukozës nëpërmjet akseseve venoze, pra nëpërmjet serumit. Hundët e zëna dhe si mund të pastrojmë sekrecionet. Gjëja e parë që është shumë e rëndësishme është aplikimi i solucionit fiziologjik. Unë do t'ju tregoj një mënyrë, një lloj formanti, domethënë se çfarë mund të përdorni, por këto solucione domethënë gjenden në të gjitha farmacitë, jo saktësisht me këtë emër, por solucioni fiziologjik për pastrimin e hundës gjendet pothuajse në të gjitha farmacitë. Dhe ky solucion fiziologjik për shembull ka dy modalitete në mënyrën se si mund të përdoret. Njëra është, domethënë që kur mbahet në pozicion vertikal dhe shtypet, likidi, domethënë uji del në formën e sprayit dhe në rastin domethënë kur kthehet përmbys, për shembull në pozicionin e bebes shtrirë me një astëk nën kokë, domethënë del në formën e pikave. Sidomos kur sekresionet janë të trasha, unë do të sugjeroja domethënë që ta mbani bebi në pozicion ulur dhe domethënë ta shtypni në formën e sprayit. Ka dhe forma të tjera që shiten në farmaci që janë saktësisht spray. Pse? Për arsye sepse domethënë presioni i sprocimit domethënë ushtron ndihmon hollimin e sekrecioneve nëpërmjet presionit dhe gjithashtu nëpërmjet faktit që është likid me është ujë me kripë dhe ndihmon shumë në hollimin e sekrecioneve. Pra ky është hapi i parë. Mënyra tjetër është nëpërmjet Frida Mom. Kjo domethënë është aspirator nazal quhet. Duket jo shumë i këndshëm në pamje dhe të them të vërtetën, domethënë kur e pash për herë të parë, domethënë që po kërkoja një mjet të sigurt për pastrimin e hundës për vajzën time, u çudita për arsye sepse domethënë frika ime ishte që thithja sekrecioneve në pjesën e shiringës këtu, do me thënë do të shkakton të kalimin e sekrecioneve në pjesën e tubit dhe do me thënë sekrecionet mund të vinin të koja. Për sot, shpresoj do me thënë që videoja ime t'ju ketë ndihmuar dhe në qoftë se mendoni se videot e mia janë të vlefshme për informacionin që merrni për se si mund të ndihmoni fëmijën tuaj, ju lutem bëjni like, subscribe dhe mund të ndani edhe me miqtë tuaj. Unë ju uroj gjithë të mirat dhe shpresoj do me thënë që dhe ju dhe bebja juaj t'jeni shumë mirë. Shihemi në videon tjetër, miropafshim!